Presidenti i Shteteve të Bashkuara Barack Obama mbërrin në Estoni për bisedime me liderët baltik mbi krizën në Ukrainë dhe Rusi. Ai pritet të takohet në kryeqytetin Tallinn me presidentin e Estonisë, Letonisë dhe Lituanisë. Korrespondentët ndërkombëtar thonë se tre shtetet që u bashkuan NATO-s në 2004 janë të shqetësuara mbi ndërhyrjen e Rusisë në Ukrainë. Të njëjtën Obama do të marrë pjesë në samitin e NATO-s në Wales, i cili pritet të sjellë një plan veprimi të shpejtë që do të nisë të veprojë brenda 48 orësh. Së fundmi NATO njoftoi se do të përdor forcën e saj për të mbrojtur shtetet e Evropës Lindore kundër një agresioni të mundshëm të Rusisë, ndërsa Rusia reagoi duke thënë se kjo do të ndryshojë doktrinën e tyre, nëse infrastruktura ushtarake e NATO-s do të afrohet në kufin të rus. Kriza në lindje të Ukrainës mes forcave ushtarake ukrainase dhe rebelve pro-rus është përkeqësuar duke rritur më tej tensionet me Rusinë. Samiti dyditor i NATO-s që nis nesër do të diskutojë mbi çështjen e sigurisë dhe masave imediate që duhen marrë për zgjidhjen e krizës në Ukrainë.